Naim Murseli, Graniti dhe Kushtrimi janë parë bashk në burg. Ja çfarë është zbuluar më tej për sa i përket vrasësit të Liridonës. Vrasja e Liridonës po bëhet edhe çdo ditë më tepër si një telenovelë turke, e cila çdo ditë ka seriale të reja, episode të cilat tregojnë çdo gjë me përpikmëri se si ka ndodhur. Një ngjarje jo të deformuar, pra të treguar deri në detaje. Deri më tani dim që bashkëshorti Liridonës është ai i cili ka urdhëruar vrasjen. Ndërkohë, Graniti dhe Kushtrimi janë dy vrasës me pagesë ndër më të rrezikshmit në Europë. Ato të treja janë parë bashkë në ambientet e burgut. Thuhet vallë se ata mund të kenë patur edhe lidhje të tre në të njëjtën ngjarje.